Mirëmëngjes, si përshëndetje. Ju përshëndes të gjithëve. Atëherë do e pim kafe me gazin sot, do flasim për ca gjëra shumë të bukura që s'kemi folur më përpara në fakt. Disa pyetje gazi i ka shpjeguar edhe te kanali i tij YouTube-it, po kam një pyetje surprizë për gazin që është shumë kurioztare. Ja të në bashkohet. Atëhere, po, shiko, keni shumë të drejtë, se shikoj që më thonë më kthej përgjigje në privat, kam diku të 300 mesazhe që duhet ju kthej përgjigje, do përpiqem sot, edhe nuk premtoj nëse do i kthej do të gjithve, se janë 300 mesazhe, më duhen orë të tëra, me gjitha ta që sa të kem mundësi do ju përgjigjem në privat. Atëherë gazin e kam këtu. Përshëndetje. Mirëmëngjes gazin, mirëmëngjes, një muaj të mbarë. Mirëmëngjes. Se kam dot 99 fix, nuk ka problem. Unë e kapa, unë po prisja, 0909, se di pse më erdhi si impuls, 0909, e çuditshme ishte. Se Po gati nuk e di po. më dot në e sotë, ne. Po si e mo, e nisë muaj në barë, e nisë me live muaj. Po, mama, faktikisht po më po manifestoj atë lajse nga se s'kam dalë më, kam qenë në zonë me pranime atje etj. Që po manifestoj atë lajse në zonë drejtën, kjo që shihu ju ka ardhur mesazhi. Për njerëzit, domethënë që se un kam qenë live më përpara në Patreon, dhe faleminderit domethënë që më ftoni për këto live-et. Për njerëzit që s'njohen, dhe më thonë akoma, që unë gazi kam i 9 vite në rrugën e zhvillimit shpirtëror, edhe diku ki 5 ose 6 vite që trajnoj të tjerë, dhe më zhvillimit të tjerë në të trukë. Për më shumë këtë asim, përstaj. Është, jo bërë shumë që u prezentove, edhe unë duhet apë një prezentim në fakt se kam shumë djekësa të rinjë, edhe ti ke shumë djekësa dhe unë të rinjë që nuk në njofin. Zakonisht kur prezentojmë veten jemi në ciklet, po unë jam një person që jam vetvetja në çdo gjë që bëj, ndaj jetën time, ndaj të vërtetat e mia, jam trajnere fitness i e certifikuar, bëj trajnime për fitness dhe zhvillim personal. Po sot pse jemi këtu me gazin? Sot kam një pyetje surprizë për ty, sepse te trajnimi që kisha mbrëmë me gocat, ka marrë një pyetje që unë nuk dija ti përgjigjesha me sinqeritet. O gazi, çfarë është karma? Funksionon në këtë jetë ku jemi apo duhet të presim jetë të tjera? Atëherë, shumica njerëzve konsiderojnë që karma është ajo që ti bën, dhe më thënë ajo që ti bën dikujt të kthehet mbrapsht. Po e vërteta karma, dhe më thënë nga gjuhë indiane, dhe më thënë se nga ne vjen, karma dhe thotë është ajo gjë që ti bën, dhe më thënë it's your own doing, dhe më thënë ajo gjë që ti bën që o të karmë, atë gjë atë përmë që ti bën kërion karmë në tatë, në pak fjallë. Nuk është ajo gjë që ti, dhe më thënë, i bën keq dikujt edhe fiks do të kthehet ty. Nuk është kjo, se ti ishte puna këtu, domethënë i bie se gjithë politikanët dhe çajin të njerëz që kanë bërë keq të tjerë, i bie se ti ishin një herë shumë keqe, edhe ti kthehesh. Por aty nuk është si mund të kthehet për shembull në formën e një veprimi, që i kthehet po si veprim. Aty i kthehet si ndjenjë, me pak fjalë. Ajo gjë që ti mban brenda vetes, ajo ndjenjë negative që të mund të bash, apo në qofë se nuk e sinqerë në vetën, në tjerët, ajo kërën një karmë negative për ty, automatikisht, sepse ajo që është ti e, atë gjë tërheqë, që vim të këtë gjithë tërheqë, të të mbrapa. Pra nuk do të thotë ajo që, o, i më bërë i keshë mu, pra dhe ndodhë i gjë e keshë e këti personi. Ajo ka bërë vetëm, sepse a i person është i tjilë, më të nëshë karakteri i tjilë, a ti personi, që krijon karme negative për veten e tij që ai nuk kupton dot. Edhe njerëzit mendojnë që kur rrejnë të tjerë, kur kanë vendime negative kundrejt një personi tjetër, mendojnë që janë duke dëmtuar edhe tjetrin. Po faktikisht i vetmi person që dëmton është vetja e tyre, sepse ai ajo rrejtë, do të thonë ai helmi, ekziston vetëm brenda vetes të atij personi që e ka. Nuk i bën dikujt diçka tjetër. Që shi karma është diçka që ti e bën. Nëse ti bën veprime negative,
sa bën krijon karmë negative për veten. Nëse vazhdon, nuk e di, të themi, do shasë të tjerët, do mendosh keq për tjerët, do vi momenti që do zihesh me një person. Kjo është karma, do të thonë, është krijimi jot, që nga fillimi, po Ngelet problemi është se nuk e kupton dot. në këtë realitet, ngelet në këtë planet, në këtë jetë, apo merret me vete? Tani, ka hipoteza të shumta, do të thonë, ne kemi edhe karmën e prindve tonë, do të thonë, edhe karmën e gjyshte tonë, sepse nëse ecim po me njëjtin program, do të thotë që do transformojmë të njëjtën karmë që kemi marrë nga të tjerët. Që është një farë mënyrë e diçka që përcohet brez pas brezi. Edhe pikërisht këtu është ai që për të i që zimi shpirtëror, është pikërisht të thysh këtë program të vjetër që ti ke marrë nga të tjerët. Sepse je duke bërë edhe luftën e tjerëve, nuk je duke bërë atë jetën tate, originale, je duke jetuar jetën që kanë dhënë të tjerët. Edhe këtu është gjitha i zimi shpirtëror. Edhe shumë e bukur se ka shumë persona algazi që nuk jetojnë dot të lumtur sepse kanë ngelë të shkuara, po unë kam bërë keq, thoni, kam bërë keq dikujt në të shkuarën, por ti je në kohë ta pastrosh karmën tënde apo jo ta transformosh. Mendoj se jemi të gjithë në kohë në këtë jetë. Po, jemi në kohë për jo të gjithë njerëzit janë gati që ta bëjnë të gjë, se akoma i vetë ajo gjë, domethënë që dikush i ka bërë. Po është puna këtu, do të vendosësh disa gjëra peshore, domethënë ose lumturinë tate, ose do të qëndrosh akoma në atë vjetrën. Nëse do lumturinë tate, kjo vjetra duhet të sakrifikohet. Nuk mund të rish po në një vend, me të njëjtat mendime, ti thua për të njëjtën histori vetes, edhe të presësh që jeta jote të ndryshojë. Duhet të sakrifikosh diçka, domethënë vjetra duhet të sakrifikohet. Gjërat e vjetra, mendimet e vjetra, veprimet e vjetra, zakone të gjitha duhet të shkojnë. Por fillimi është pak i vështirë. Fillimi kërkon energjinë më të madhe, se pastaj ti mësohesh me atë mënyrën që e do veten, i bën gjërat duke vendosur veten prioritet, edhe okay, sepse themi shumë shpesh fjalën veten veten, edhe këtë pyetje do e bëja të fundit, por i bëjmë këto pyetje pastaj kalojmë te ligji i tërheqjes dhe mbyllim me ligjin e tërheqjes. Të gjithë themi Okay. veten veten, po e di çfarë vëre o gazi? Jemi ne të dy. Ka shumë mentor të tjerë, ka shumë njerëz që ndihmojnë njerëzit edhe persona të dalin nga programimi dhe jam dakord. Unë vëre që të gjithë kemi një mënyrë unike, edhe të gjithë i përshtaten një grupi të caktuar njerëzish. Ai që më përshtatet mua mënyrës se si unë flas, nuk të përshtatet ty. Ai që të përshtatet ty, do qetësinë tënde, nuk do mua që unë i bërtas. Pra jemi të gjithë të veçantë. Pse kam vënë re kohët e fundit një konkurrencë shumë të ashpër, një frikë? Postimet me frikë, veprojnë me frikë mentorët e tjerë. Do me thënë, ma mori, ta nxjerr veten aty jashtë, se mos ma merë personi tjetër. Po ne jemi mentor, nuk arrim ta kuptojmë që kam mjaftueshëm për të gjithë. Si mundemi ne të pastrojmë frikën e të të hedhim hapat në jetë duke u bazuar te dashuria dhe e shpjegova te rilë si që postova te dhurata unike që kemi brenda vetes? Okay. Atëherë, për këtë pjesën që ndjen të invituar, që ndjen sikur dikush po i merr territorin, sikur po i merr ato klientët, dashje pa dashje dhe mentore, le të themi të drejtën që shumica mentore që janë në zhvillimin personal nuk janë realisht shkrejtërisht të zhvilluar. Kjo është e vërteta. Shumë e vërtetë. Kush ka bërë një certifikat diku, do të thënë ka marrë një mësim ka dikush tjetër, edhe të mësimin e të tjerëve. Kjo nuk është se e bën kështu në mënyrë originale të zgjuar, si thon fjalës. Kështu që dashur pa dashje edhe ky personi që nuk po thënë gjë që ato mësimi që ndan të tjerë mund të jenë të vlefshëm sepse i ka marrë nga diku tjetër. Mirë po ai vet nuk ka punuar me veten tamam ato gjëra që ndan në të tjerë, kupton? Kështu që bie prej instiktëve kashërore që të e muna, që është qarë, është konkurenca, marrë e teritorit, më tonë këto gjitha janë instikte në bjetese, në kupton? Varet nga cili vend a i person vjen, që ka rrit në atë pikë, edhe pas të kërkon që ta mbroje atë gjë që ka, që kjo ndodhë, kërë e kje atë gjë, kërkon ta mbrosh. Kjo është një veprim shumë i natyrshëm i njerëzit, mirë po, një njeri që është realisht i zgjuar, e kupton të gjë, e kap me vetdije,
sepse edhe mua më ka ndodhur Edhe rastet, po mua, e kap vetë. edhe mua, edhe mua. Do gënjej nëse Po. them nuk më ka ndodhur. Por e di, për Po, shkakun po. e vëzhgojnë veten, ke shumë të drejtë, e vëzhgojnë veten, po unë përdor edhe diçka tjetër, them, mënyrën se si unë kam jetuar, për shembull, çfarë kam përjetuar unë që të pësoja rrezikimin shpirtëror, edhe pse shenja kam përjetuar që gjatë fëmijërisë kam qenë gati, po shpërthimin e përjetova tani që kalova gjithë atë siklet që kam kaluar, atë periudhë të errët, edhe mënyra si unë kam përjetuar ose si ti e ke përjetuar, ja transmeton më lehtë njerëzve kur e jeton vetë, sepse e din Ishte. ndjeshmërinë, e di çfarë ndjen në ato momente. Ata gjë që e ke kalu vetë, ja jep tjerëve më shumë vetë besim, se e di se e ke kalu. Unë ka së gjithmonë me një vend që ti shkon. Është më ndryshe kur ti ke qenë përpara te ka vend të di rrugën. Edhe tjerëve e tregon më lehtë. Kurse në qoftë se atë rrugë ty ta të ka tregu dikush tjetër, si mundohet të hapësh tjerëve, nuk jep me të njëjtën vetë besim. Nuk jep me të njëjtën vetë besim. Por që të thënë të drejtën, disa njerëz bën diçka, lexojnë domethënë gjëra spirituale, përzimin e tjerë etj, edhe i rezonon diçka me atë ndjenjë që ata kanë pas edhe direkt identifikohen pra me zim shpirtëror. Edhe pastaj zimi është më shumë psikologjik, domethënë është vetëm që ata mendojnë edhe besojnë në mënyrë Dëshira. iluzionale. Thjesht dëshira që kanë se sa realiteti. Po, se sa realisht zhohen në fakt fjalë, kështu që fatkesisht e them edhe për disa nga mentorët spiritual që ndodhen aty. Për mendimin tim, më thonë nuk kanë ndoshta kanë filluar procesin e zimit, por nuk kanë bërë as punë në veten, që normalisht çdo person ka pjesë të vetes që akoma nuk i ka ndriçuar, nuk i ka zgjuar, kështu që edhe kjo gjë ndodh. Mund ka ndodhur shumë herë, më thonë edhe të grupet shqiptare, është një pjesë xhelozie, një diçka kështu, por që unë mendon fokusohem tek e mia, më thonë ja, shikon që ne po bëjmë live ku jemi të dy mentor, kështu që ti kjo mundon të fokusohen. Ato njerëzit që akoma janë në atë pjesë, domethënë, kështu që ndjen të intimiduar, që ndjen sikur po i merr dikush territorin, klientët e tjerë etj. Ato do kemi më shumë probleme me veten se do i prish punë, domethënë, në diell, domethënë, vetë. Jam plotësisht dakord me ty, po e di si jam ndjerë kohët e fundit. Shiko, gjatë gjithë fëmijërisë time, së bashku këtë live i parë që kemi bërë, nuk është se kemi fol, do të kemi fol 1 orë, po për tema të ndryshme. Tani na bie rasti të flasim pak më gjatë për pjesën për jetimet e fëmijërisë. Gjatë fëmijërisë time, unë gazi jam ndjerë shumë ndryshe. Do me thënë, ndjeja si kur nuk përfshiesha do të me njerëzit, ndjesha pak e vetëshuar, edhe aty e kam kuptuar që e kisha të vështirë të përfshiesha në programim. I rezistoja shumë programimit. I mora ato programimet dhe unë doja do i merja. E njëta që më ndodh tani me shumë mentor, edhe është bërë një si fasadë në Instagram që më dalin aty në news feed dhe disa i kam bërë pauzë, do jem e sinqertë se nuk më dalin edhe nuk më japin atë energjinë e mirë që më jepnin në fillim, sepse është bërë gjithçka konkurrencë, edhe veprojmë nga frika, por ka një impakt shumë të madh te ne njerëzit që arrim të ndiejmë ndjenjat e të tjerëve. Kur është një postim i vetëm në Instagram nga frika dhe nga dashuria, ti menjëherë dallon çfarë është. Po. Të ndodh ty, do me thënë, kur ti shikon që e ka postuar një X person, e shikoj që është nga frika, thënë, po pse ka që konkurencë, po pse ka që frikë, po ne duhet të jemi të gjithë në një vënd bashkë, të gjithë të flasim njerëzve, se fundja unë e di që të unë do vi njeri u duhur, a i që ka nevoj për mënyrën time, për historinë time. Po. Po. Edhe mënyra me vetme, që e vetme, me vetmja fare që ne të bazojmë të dashuria dhe të alëm frikën në një anë është kjo, të kujtojmë vetës që ne kemi vlera, edhe për këto vlera është dikush aty jashtë që ka nevojë, për mënyrën se si unë transmetoj vlerat e mia. Edhe unë këtu i kujtoj vetes, sepse programimi në trupin njerëzor është aq i theksuar sa e kap veten ndonjëherë duke u krahasuar me të tjerët, edhe e kap veten ndonjëherë duke pas frik, po te ky program do me heci, nuk do me heci, them po çfarë thua o jona, po jemi pa limite, po sigurisht që do të heci. Janë njerëz që kanë nevojë për këtë fjalë që ti jep. Edhe besoj të njëjtin gjyq po atë ti vetes. Me kaq shumë programe që ke nxjerr. Po, nuk diskutohet që edhe tek unë ka pjesë akoma në programin vjetër që dalin diku aty jashtë. Unë dhe më thamë jam bërë fix, kështu që kam sa dhe logje që realisht me pengon edhe të ndryshoj. Dhe sa du të kësoj dhe diska tjetër të kjo pjesë e zhvillimit shpirtëror, dashë po dashë bësh edhe qikit fiksuar, dhe më thamë që o bu të regulloj këte, të regulloj këte gjithë kohës duke regullu gjëra, dhe më thamë duke shu gjëra të gretja, e du të them që na njëherë, e di edhe nuk është
problem sikur ti jesh ashtu se qe, nuk Në ka asë gjë të flow, keqe. havi jetës, kështu si je, pranoje veten. Po, dhe më sa nuk ka asë problem se punë e fare të jetë njëri, nuk, sa do të mundohesh që të përmisohesh, prapë se prapë të keqë gjithmonë, gjëra për të përmisu, gabime, tjere, tjere. Por, edhe diçka tjetër që duhet theksoj është gabimi që bën edhe mentorët e tjerë, themi, oh, kush është gazet tasi për gabimin që bën mentorët e tjerë. Po janë sa gjëra që unë arriti dalloj që ndoshta disa nuk mundet. Kjo pjesa që të konsiderosh veten, domethënë që të marrin për njëri të shëtet dhe të vendosin mundësisht në statuin e gjë, Jemi të unë gjithë jam mund. njëkohë, jemi të gjithë njerëz, nuk ai shenjti, ju nuk është këtu në tokë, është diku lart. Unë jam mundu gjithkohës, pavarësisht se njerëzit ku kanë eksperienca tila që në grupet e mija, dhe më thamë, që nuk kanë shëru, që nuk kanë manifestu, që të vendosin pjedestale, ku thamë, unë jam mundu të jem aqë më njerëzor, me ato kam bërë shaka, dhe më thamë, në trajnimet e mija janë këshu, janë si kur flasë në kafe, si kur flasë më shëshirin, se e gjithë, dhe më thamë, mendurimi vërtet, i uzuasi vërtet shpirtëror të drejton mëna vetes. Nuk të drejton mëna tek ai që të varesh nga ai gjithkohës, të drejton mëna vetes që ti ta kesh atë gjë gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë jetës. Unë duhet marroj punë me njerëz, e kupton? Do të thonë me ato njerëz që ashtu, duhet marroj punë se ta të jenë gjithë jetës ashtu pastaj, do të thonë ta gjenë dozimin brenda vetes. Mos ke nevojë gjatë gjithë kohës kështu, se kjo është atë klientelën, do të thonë se përkthehen dhe përkthehen gjatë gjithë kohës. Kështu që edhe kjo pjesa është diçka që duhet të jemi të vetëdijshëm, do të thonë që na i bën e cik veten që e fekë përse të bëmi cik shumë, po jo, dhe më thënë për ullësia, të shëndrosh me këmë tokë, humble, kjo, mendoj unë, është një gjërë shumë të rëndësishme të pjesë shpirtërore. Mësa përdojsh, se ka dhe ego spirituale, ego shpirtërore, këpëtan? Më thënë, njerëzit që ndjekin një sekt, një fe, një diçka, gjithmonë mendojnë që janë më të mirë se tjerë, gjithmonë i gjykojnë të tjerë. Edhe pjesa spirituale ndodhet një të gjë. Personat që kanë një informacion më tepër, i duket vetëm më superior ndaj të tjerëve. Harrojnë, nuk jeni më superior, thjesht keni një informacion më tepër kaq. Në thellësi, në brendësi tonë jemi gjithë njësoj, domethënë përbërimi nga një jeta energji. Kështu që kanë gjëra që ne duhet të kemi parasysh, domethënë ne spirituale dhe mentorët. Po që duhet të studiosh pusha ndryshme, them una që të arrish me këtë pikë, se po të shkosh vetëm spiritual, unë mundu që të jem nga gjitha anët, do të them, nga ngjyra e filozofisë, edhe shkencë. Duket të formimi që ke, duket të energjia që përcjell kur flet, duket të qetësia dhe të thjeshtësia, edhe prandaj nuk është rastësi që të ftoj për herë të dytë në live edhe do kemi edhe të tjera në vazhdim, se e di çfarë duan këtë që the të jemi dy njerëz të thjeshtë, themi atë që ndiejmë, themi atë që kemi përjetuar, po në fund të fundit një lloj jemi të gjithë këtu, vetëm se dim më shumë, nuk jemi ne më lart se dikush tjetër që po na ndjek tani live. Edhe janë disa mentor që e shenjtërojnë veten, do me thënë jam unë di më shumë ose diçka të tillë, unë këta njerëz i dua larg, unë dua njerëzit e thjesht, unë dhe në trajnime që bëj, nëse dikush tenton të më flet me ju, me ti, Jona do më flasësh, të gjithë një lloj do më flisni, Jona, nuk ka lidhje, kush jam unë? Unë jam një njerëz, thjesht kam përjetuar disa gjëra dhe po i ndaj me njerëzit. Kështu që gazi, nuk e di, unë e adhuroj thjeshtësinë të njerëzit, e adhuroj. Është me vërtet një cilësi shumë e rrallë, se çdo person mundohet të duket. Një person i zgjuar shpirtërisht nuk mundohet të duket. Ai thjesht është. Ai thjesht është. Nuk mundohet me qenë dikush. Edhe tek pjesa kur dola në televizion Fationa, më thoshin sillu kështu, bëu kështu, po kështu. Thesh po ikna lenë e hapun, nuk Vetvetja, diun. vetvetja, Ti po. vetëm me qenë vetë ai, nuk diun me qenë ndryshe. Kështu që atë gjë duhet t'i hapësh ti botës. Atë vetën tënde të vërtetë, sepse kur dikush një person shikon se ti je original, do të thon ti je autentik, ai e kupton atë, e shikon se sa më kullueshme, kështu që atë çfarë do t'i hapësh botës. Edhe diçka tjetër që kanë vënë në reputiona, është që kur mban atë qëllimin e pastër, do të thon qëllimi kur futesh një biznes ose futesh diçkaje, nuk duhet të jetë asnjëherë lekë, të vim të kiti të rëshë, se ne në dalin 3-4 orë me falë. Nuk duhet të jetë asnjëherë lekë qëllimi. Leku, dhe përthën, është si bje, pasojë, dhe përthën, vjenë më mbrapa. Qëllimi duhet tjetë gjithmonë dhe qka më si për lekve, dhe qka që ti të bëndë të lumëtër. A mund është të Ndjesi, përshë atë që të sa... ndjesi, diçka e paprekshme, Po, ndjesi që nuk preket.
Se e bën ti diçka, se e bën ti diçka. Unë këtë punën e zhvillimit, do më thonë uzimit shpirtëror të njerëzve, unë këtë e kam vite që e bëj edhe pa kokrën e lejë, pa do të bëj edhe më brapa, dhe e sa të kemi jetën. Pse? Se kjo gjë e jetë përstimi jetës time, kjo gjë më bën mu të ndjenë gjatë. Kjo gjë më kanë dhjerë mu vetë, do më thonë, nga depresionet e mija, këpëton nga, e shikon, do më thonë, se sa e rëndësishme është kjo për mu, nuk është pjesë ajo pjesë a biznesit, unë nuk ka rëndësi, s'kam fitu më përpara, po fitoj tani, edhe në qëse s'fitoj më mrapa, prapë unë do vazhdoj t'jasë, se kjo gjë më bënë më të ndihim gjallë, jetë kuptimi jetë stime. Edhe në qëse ti e mban këtë gjë, këtë pas të rëti, mos më ndoj që njerëzit janë budalaj, njerëzit arrin të ndjehin, atë sinceritetin e njerëjut, edhe pra ndaj me ndoj që edhe në grupët e mija kam pas një ndikim 80% njerëzit të trenimit që kam bajt. Pikërisht sepse e kam ndjehë, nuk është nevojshme që t'ja thuash me fjalë. Njerëzit e ndjejnë nëse ti je vërtet, apo nëse ti e bën vetëm për lekët edhe hajt marr këto lekët edhe hajt më pas. Shumë e Nëse mban vërtetë. të qëllimin e pastër, nëse mban qëllimin e pastër, le të bën çfarë duan të tjerë, le të funksionojnë vetëm për biznes. Ti mbaje këtë gjë të pastër mend vetes, sepse çdo gjë të ndodhi atë Më automatikisht. pëlqen, po më pëlqen shumë. Më pëlqen që gjej dikë që mendon një lloj si unë. Ditët e sotme që çdo gjë është lehtë, po më pëlqen shumë. Kënaqë që në mëngjes. Qëllimi është shumë i rëndësishëm, edhe shikojmë shumë vërdall që leku gjithçka dhe kemi bërë lekun diçka të shejt, leku nuk është diçka e shejt, leku është diçka shumë e mirë që në këtë botë ku jemi ne na ndihmon, por jetojmë nuk e di sa galaksi mund të ketë aty jashtë, sa galaktika mund të ketë, nuk e di universi si funksionon, po di vetëm që nëse ky planet zhduket nesër, leku ka zero rëndësi. Ajo që ka rëndësi është çfarë do marrë me vete energjia. Kur do vdesësh, dimash me vete legë. Ajo Kjo nuk ndodh, ajo nuk ndodh, por kur ti vepron me qëllimin e mirë, kjo që shpjegove ti më parë, atë ndjesi ti e merr me vete. po. Përtej kësaj gjëje, e marri me vete. Po për atë arsye jemi këtu patjona. Do të thonë ne jemi shkëputur kaq për kaq kohë nga natyra jonë biologjike, natyra jonë e vërtetë. Do të thonë, nëse na herë kur na shikojnë kafshët, mendoj unë kështu për shaka, do të thonë, na shikojnë çfarë bëjnë këto budallë, do të thonë, për çfarë bëjnë këto lloj jete kështu. Nuk janë kemi dalë nga natyra jonë. Është diçka që jemi futur dhe jetojmë kokën tonë. Edhe këtë duhet që të bëjmë. Erzimi ky është thjesht të kthesh në natyrën biologjike që ti je në vërtetë. Në natyrë biologjike nuk ka rëndësi as leku, as kjo, as ajo. Po edhe kjo një farë mënyrë kjo jeta njerëzore është një le të themi një show, një teatër që ka zgjedhur vetë njeriu ta luajë përveç asaj pjesës tjetër. Kështu që edhe për këtë pjesën e sistemit që them una prapë është diçka pjesë e çdo gjëje. Domethënë një se e kam postulli ku një person që zgjohet fillimisht e kundërshton sistemin, është pjesë normale. Pastaj mbrapa ku arrin ato nivele të thella xhimit ose të ndriçimit si them una, ai përdor sistemin për të mirën e tij. Bëhet, do të thonë, e kupton që edhe sistemi është pjesë e çdo gjëje. Njeriu e zgjedh vetë që ta luajë atë lloj roli, që ta luajë këtë lloj aktrimi. Do të thonë Fationa dhe Gazi nuk kanë gjë tjetër përveç se dy aktorë në këtë jetë. Mirë po, ajo që ndodh me njerëzit e pavetdijshëm, njerëzit që janë gjumë, është që kanë kaq shumë kohë që aktorojnë po të njëjtin rol, sa që kanë harruar që po aktorojnë. Do të thonë, janë bërë një me atë pjesën e aktrimit. Kurse njerëzit që zgjohen, e kupton që janë duke aktru edhe e kupton që mund të luajnë çdo lloj roli. Do të thonë nuk luajnë vetëm një rol, që jam ky personi që bën këtë gjë atje atje gjatë gjithë jetës. Pastaj mbrapa marrin role të reja, mentor, sportist, ku ta di unë, çdo lloj roli tjetër që i përshtatet atyre, i përshtatet zhvillimit apo suksesit që ato duan. Sepse kjo ndodh edhe tek ligjit të heqjes, si po vi tani se mos na ikën koha. Kemi kohë Ligjit tani të të heqjes. flasim. Ligjet e rejtës, mjenës e njerëzve, okej, deri diku janë të gjërë që duhet me nësë gjërë të buka, firmime, tjere, tjere, mirë për në qëfëse nuk ndryshon personaliteti jo, nuk ndryshon realiteti jo të kur, sa më do të me ndosë gjanë të mirë. Edhe këtu është ku njerëzit hasin më shumë vështërsi, sepse duan diçka të mirë, po vetë nuk janë gati të ndryshojnë që të bënë më të mirë. Edhe për në përqen ke fjallat në anglisë personality, personal reality, më thonë, realiteti personal, personalitet do të thotë realitet personal. Nëse ti ndryshon si personalitet, si karakter, fationa, që çfarë ke nevojë ti të tërheqësh tash për momentin në jetën tënde, dëshiron diçka më të madhe, dëshiron
trajnime me njerëz më shumë, atëherë ti, karakteri jatë ndryshohet që të reflektohet pikërisht atë gjë që ti do. Më thënë, E di çfarë unë do për dërbim diçka konkrete, është duke na ndjekur një nga gocat që është e kursin nga zero në hero. Edhe konkretisht ajo do të tërheqi vizën për në Amerikë. Kështu që si mund të punoj ajo me ligjin e tërheqjes, që ti dali përgjigja, ka aplikuar prek përgjigjen pozitive. Si mund ta tërheqë ajo green card? Si mundet? Atëherë, gjatë gjithë e kohë, dhe e sa të dali a i green card i asaj, gocë të punojë me afirmimet, të punojë me meditimet, me në do e në raport në lidhje me atë gjë, të krijohet ndjesi brenda vetes, që tjetë pikërisht në atë momentin kur ajo e merë përgjigjen pozitive. Në më thonë, ta imaginoj vetën, ta vizualizoj vetën në atë moment që ka marë përgjigjen. E kemi bërë vizualizimin brëme dhe shprekur e kanë ndier shumë, por nga ligji të rheqës, për shembull, vetëm në këtë aspektin e vizualizimit ta përjetoj sikur tani e ka, vetëm ky është aspekti, mënyra konkretisht si mund të punoj. Po, do të thonë të vibroj më na vetes më që ka ndodhur ajo gjë tani në këtë moment që ne po flasim. Do të thonë ajo gjë ka ndodhur, do të thonë ndaj mendin që ka ndodhur ajo gjë, është ky, sepse nëse ti ke këto dyshime, ke këto frika, të po do ndodhi, apo kjo mund të ndikojë në atë energjinë tate, me pak fjalë prish vibrimin tate, prish energjinë tate. Edhe ti e lëshon dëshirën, edhe nuk fokusohesh në atë kaja gjë. Ti fokusohesh vetëm për ta krijuar gjë. Pastaj, se kur do ndodhi, se si do ndodhi, edhe të gjitha këto gjëra nuk është mos u shqetësoni, domethënë nuk është në dorën tuaj për të shqetësuar për këto gjëra. Dakor? Ju e vetë me gjë rëndësishme për ju, ose detyra juaj është të mbani energjinë e lartë, pavarësisht se çfarë ndodh, pavarësisht se kur ndodh, edhe mënyra se si ndodh. Sepse njerëzit janë mësuar që ti kanë disa gjëra në një mënyrë të caktuar. Do të thënë, ti ke me këtë mënyrë thotë ajo, dhe nëse vjen me mënyra të tjera, e injorojnë. Apo, e në momentin kur nuk ndodh ajo gjë atëherë kur e duan, njerëzit kjo gjë i fundos, sepse mbajnë kaq shumë shpresa, i japin aq shumë rëndësi asaj gjëje, sa që në momentin kur ajo gjë nuk ndodh, i zhyt shumë poshtë, në vibrim shumë negativ. Edhe kjo gjë nuk duhet të ndodhi. Kështu që bëj këto gjëra që ne ju kemi thënë, edhe mos u shqetëso për asnjë gjë tjetër. Mos dësho kur, domethënë, më na vetë të shkrijo energji negative kot. Ajo gjë të vinë në momentin e dur, edhe ti thjesht besoj domethënë atë plani, atë asaj gjëje. Sepse kam vënë ai që realiteti gjithmonë vjen me vonesë apo jo. Më thënë, realiteti fizik vjen gjithmonë me vonesë në krahasim me atë që kanë ne. Vjen, madje vjen me shumë vonesë, di pse se dje kemi bërë se dikush po pyet, a mund të vizualizojmë për një person tjetër? Çfarë kemi bërë dje? Dje kemi që ishim në 20, 19 vajza dhe kemi vizualizuar të gjitha bashkë për gjithë secilën. Domethënë, në distanca, se ti e di që nuk është se ekziston koha të gjithë, nuk ekzistojnë në fizikën kuantike, por hajtë flasim për këtë realitetin 3D ku jemi. Në distanca të ndryshme, një ishte në Angli, një në Gjermani, një në Shqipëri, një në Vjen, do me thënë dhe kemi vizualizuar për gjithë se cilën dhe kemi ndirë të gjitha. Do me thënë, në realitetin, në vibrim, në energji të pastër, realizohet ajo, ti e ke arritur. A të shpjegoj ditë shka se me qenë se kam edhe tabelën këtu, me qenë se jemi këtë gjithë të heshtë, ja të ngrej pak të edhe më thënë këshu, se që shqyri kemi këto mjetët. Okej. Okay. I kemi vizualizuar edhe këto mjetet. Po, ja, ta ngrejmë pak. Merë kohën që të duhet, Gazi, pa problem. Okej, okay, tani edhe pak më majtas. Okej, okay, aty, okay. Fix, aty është fix. Besoj që është në regull, mos pëngohme në me i kare ike këtu. është po, jo se të duhesh, na duhesh, kujdes. Atëherë, të glijgjit e eshës të e shpigun që se funksionon. Tani, të shpigoj pak pikërisht nga që mërë të kjo gjëja kështu të më thonë. Atëherë, shikon, ja? Po, është shumë mirë. Vizatimet dhe mija, dhe më thonë, kjo është trupi ju e fizik. Kjo për e thjush, se jam shpigu dhe në trenimet që bëj, është energjia. Në shikon, prejtë. Okej. Okay. Tani po. Në është më mirë. Kjo është energjia që rrethon trupin tuaj. Njeriu kur përpiqet të manifestoj, mënyrë shumë të pavetdijshme, nuk është as fare e tij, mundohet të manifestoj nga 3D-ja, do të thonë që është pjesa fizike. Pra, çfarë ndodh? Njeriu mundohet me materjen,
Pra në pjesën fizike të ndryshoj energjin, në pak fjallë. Kur faktikisht do ndodhi komplet e kundërta. Jo do ndodhi pashtu ndodh, sepse pushim apo ndikimin më të madh e ka energjia jonë, pra pjesa e pavetishme jona, siç kemi thënë 95%. Duhet që ne të përdorim energjinë tonë, pra të dalim nga nivelin mbietesës, të gjitha këto gjëra, kur ne manifestojmë, o vëllë po si do ndodhi, pëse s'po ndodhë, ku pa përdojë këte gjë, po nuk po funksionon, në thëmë të gjitha këto gjëra, vinë pikërish nga nivelin mbietesës, si unë e konsideroj. Është niveli, ku njëri përpishet të mbietoj, përpishet që t'ja dali. Në këtë nivel, ti e nuk e duke vibru lartë, ti nuk e duke vibru në fëshin të ndër përtet, ti e akoma në pjesën e mbietesës. Edhe kështu që prandaj për ty duket e vështirë manifestimi, duket e vështirë që të manifestosh. Tani që ti të manifestosh duhet dalësh pikërisht në energjinë tënde, pra duhet që energjia të krijojë atë gjën fizike. Sepse kështu ndodh, është natyra, do të thonë që çdo gjë që ne shohim, edhe ky lapsi që ti shikon, një moment ky lapsi ka qenë energji, derisa ka ardhur në formën fizike. Më thë nuk e din nga se përbërën të në që lëndë është përbërën, për që një moment, kjo gjë, kjo laps, ka qenë vetë një mendim, ka qenë vetë një imaginat, apo telefoni që ne flasim. Ajo që ndodhë me njerëzit është që thot, unë duhet fillimisht që ta shoh, që ta besoj. Dakor? Je në nivelin fizik. Më thëmë, i beson vetëm gjëre që ti shë edhe pek. Parën të përthëmë që pushin më të madhe e ka imaginata. Nëse ti nuk donë që të shikosh më për njëti në realitet që do ditë që ke pa, duhet të dalësh nga shisat e tuja, fizike. Këto shisa, në hatja prekja, shikimi, të gjëret të kanë dhënë ty për të mbjetu. E më thënë, i këto i ka dhe kasha. Por, ne tani e kuptojmë fëqin tonë, e kuptojmë atë që ne imi diçka më shumë se sa trupi jonë fizik. Pra, për të krijuar, duhet të dalim nga shisat. Po, do të dalim nga ajo gjë që ne shikojmë për ditë. Kjo është më e vështirë se ndonjë njerëz, sepse duan të manifestojnë diçka, në realiteti që shohim për ditë ato, i tregon diçka tjetër, i tregon diçka të kundërt me atë gjë që ata duan të krijojnë. Tani un po them, ajo realitet nuk e mohon kush që është i vërtetë. Nuk po mohon kush është i vërtetë realiteti. Mirë po, tani ne atë do qëndrojmë në atë realitet që shohim për ditë apo do ndryshojmë apo do mundohemi të krijojmë diçka tjetër. Do mundohemi të kërën diçka tjetër, shumë bukur. Atëherë liqeni mendin nga realiteti që shikoni për ditë, edhe shkoni në imagjinatën tuaj. Përvoni të më thënë të imagjinoni gjëra që të ndodhin, edhe vizualizimi, ajo është pjesa imagjinatës. Edhe atëherë, çfarë do ndodhi këtu? Kur ju shkoni në imagjinatën tuaj, që dhe thotë ju dilni nga trupi juaj fizik, edhe bëni një me energjinë tuaj, që është kjo energjia jashtë. Si themi ne, fationa shpirti, vetja jonë e lartë, e tjerë, e tjerë. Mendja nuk është truri jonë. Dhe më thënë, truri jonë është vetëm e përpunon ato informacionet që jetën. Mendja është kjo pjesa e energjisë jashtë. Kjo drejton jetën tonë. Kjo është ajo jeta që furnizon pjesën tonë fizike, dhe më thënë. Se momenti kur vdes ropi, është kjo energjia, është kjo shpirti që nuk është më që jetë atë jetën trupit. Del në këtë pjesën të ti, në këtë pjesën të ty, kur ti bësh një me gjithka, kur bësh një me shpirtin tënë, kur bësh një me fëqin tënë dhe të vërtet, në këtë pjesën të fationa, ty asë nuk të anin, atë dalin në pësë të dalin letrat amerikane, ty asë nuk të anin, a manifeston apo së manifeston lekti, sepse kjo këtu, kjo që është fëqishme, kjo ka fëqin që të kryoj jetë. Imagjino pak, do më thonë se çfarë si konsideron këta gjëra kjo energjia këtu që bëhemi në këtë shpirti jonë. I konsideron bodalliqe e opacionën. So, se e rëzisht jetë duke avra menim për këta gjëna kur ti je shumë më shumë se kash. Ta kam thënë, ta thash në privat çfarë më ndodhi nga i meditimi, do më thënë në ato moment të mos më ndjen dhe për asë një gjë. Për asë një gjë. Është... Do të arrish pra në atë nivel, që të pavarësisht se çfarë ndodh jashtë e, ti të rish me energji të lartë, kupton, sepse ti ashtu je, pavarësisht se çfarë ndodh në botë.
Nëse ti vazhdon edhe e fokusohesh akoma të gjërat e jashme që pse s'po ndodh, kur do ndodhë etj etj, do të thotë që ti akoma nuk e kuptu përqindate. Do të thotë që akoma nuk janë përqindate, sepse je duke u varur, pra u varesh akoma nga gjërat e jashme që të ndodhin. Dhe më thënë, akoma nuk e marrë përgjësi për vetën ta dhe për ndjenjën të tuja. A mundesh ti, pyetja, dhe më thënë për ligjën e tërheqjes, se është shumë e thjeshtë, njerëzit e bëjnë shumë komplikuar. A mundesh ti që të mbash energji të lartë brenda vetes tate, pavarësisht se çfarë ndodh në jetën tate? Pra tjetër, po do jo shumë vetëm forcë, do shumë forcë ajo, do shumë vullnet. Normal që do shumë forcë, do shumë vullnet, po ky është eci i gjithave. Nëse do realisht të manifestosh gjëra. Mbaj energjinë e lartë në veten tënde, pavarësisht se çfarë ndodh në jetën tënde, sepse është e lehtë kur gjërat mira ndodhin në jetën tënde të mash energjinë e lartë. Është shumë e lehtë. Gjithë e bëjnë. Problemi është kur ndodhin këto gjëra të vështira, si mundesh ti ta mbash atë energjinë e lartë? Çfarë ndodh? Zakonisht tek njerëzit një eksperiencë negative, domethënë duhet që edhe te eksperienca negative neve të marrim atë pozitive nga ajo gjë që ndodh. Njerëzit që janë pavetëdijshëm, eksperienca negative që i ndodh e marrin si fundosje. Pengesat apo sfidat që ata hasin, i marrin për të qëndruar vend. Kur faktikisht, ato do t'i marrin si shkallë për të ngjitur. Domethënë, këto sfidat që ne hasim gjatë kohës së manifestimit, nuk duhet të jenë gjë tjetër për vetë se shkallë për ne për të ngjitur, nuk duhet të jetë për të krijuar edhe mua burgun për rreth vetes. Kjo është ajo që njerëzit e kuptojnë. Kur ju ndodh një situatë, një sfidë në jetën tuaj, një vështirësi që ju shkakton dhimbje, nuk është gjë tjetër ajo për vetë një mësim për ju. Duhet ta merrni si pjesë mësimi për të rritur si njerëz, sepse nuk të rrit gjë më shumë se sa dhimbja. Dakor? Tani, përveç së pjesës së energjisë, mënyra se si ju mund të manifestoni gjëra, se u fatjona më të drejtën, unë po filloj të manifestoj gjëra në jetën time që asë nuk po përpishëm të manifestoj fare. Dhe më thonë, pjesë po mvim vetë. Pse? Sepse energjia ime është e lartë, në shumicën e kohës, po themi. Ka dhe momente që normal që edhe unë. Edhe kur energjia jote është e lartë, kur e sonon për energji të lartë, automatikisht ti do ndikosh tek njerëzit e tjerë. Ashtu edhe diçka që kam kuptu që du të, sepse unë vazhdimisht kuptoj gjëra, dhe më thonë, sa më shumë të praktikon se gjëra. Po da që orë, pastaj, sa që orë i ka. Atyre, ligjit e heqës se janë seru dhe në trajnimet e mija, ka të bëj me imazhin e vetës, mënyra se si ti e shikon vetën. Nëse ti arrin të shikosh vetën, të besosh vetën që e ke atë gjë, atyre ajo në do. Nuk ka rëndësi se sa gjëra të bukur mendon. Qofse imazhi për vetën tënde është i ulët, është negativ, nuk e për ta manifestuar atë gjë. Harroje, mund të ndihesh mirë për disa momente. Duhet të ndryshoni pra ju komplet si karakter, të ndryshoni si njerëz. Nëse doni të ecni përpara, nuk mund të qëndroni për një jetë njerëz edhe të dëshironi gjëra që nuk rezonojnë me energjinë dhe vibrimin tuaj. Bindjet e vjetra duhet ndryshojnë, bindjet që keni në lidhje me jetën, me lekët, me green cardat, me çfarë do lloj gjëje që mund të jetë, keni disa bindje domethënë që kanë dhënë të tjerë që keni luajtur nga të tjerët. Këto gjëra do të ikin, sepse ato bindjet e atyre të tjerëve janë arsyeja se pse njerëzit qëndrojnë në të njëjtin vibrim në sistem, në vibrim negativ dhe nuk bëjnë diçka me temën e jetën e tyre. Më fal që të ndërpres, më fal që të ndërpres. Çfarë ndodh? Okej. E shpjegon më perfekt, nuk ka ku të shkoj, por unë do luaj atë rolin e njerëzve që shikojnë të vështirë dhe thonë, por unë kam frikë, se çfarë, këto unë ja shpjegoj në trajnime dhe mua më thonë, por unë kam frikë, dhe më duhet i pyes nga çfarë ke frikë, por nuk e di. Dhe kur më thonë nuk e di, duhet t'ja shpjegojmë pak nga ana biologjike si funksionon truri që ta kuptojnë që frika është normale, që ne ndiejmë në këto momente, sepse gazi ty po t'jep formulën që të transformosh jetën, ose jona, nuk ka rëndësi, po t'japin formulën ta transformosh jetën. Por çfarë ndodh? Në kokën tonë, truri është pjesa këtu mbrapa e trurit limbik ose truri zvaranik, që ka të akumuluara frikën, emocionet, po mos më do njëri mua, a më duan njerëzit mua, po mos më ndodh diçka, po mos vdes, do me thëmë të gjitha pyetje që i bëjmë vetes, është përgjegjës pjesa e trurit limbik, por çfarë na duhet ne për të ndryshuar zakonet, edhe për të stërvitur forcën e vullnetit, i themun. Forca e vullnetit është ajo pjesa e trurit të lobit frontal, që ti e sjell fokusin, këtu je i vetëdijshëm dhe thua, okej, unë nuk kam zgjidhje tjetër. Këtë që më shpjegoi Gazi, unë duhet ta bëj sepse është e vetmja mënyrë që ta ndryshoj jetën.
Do me Po. thënë, është okej dhe është normale të kemi frikë. Kur Gazi thot këtë, edhe unë kur ndryshova jetën, edhe Gazi dhe shumë të tjerë që ndryshojnë jetën çdo ditë, nuk është se nuk kemi pas frikë në ato momente, por duhet ta tejkalojmë frikën në ato momente. Edhe kështu e stërvit forcën e vullnetit, që është e pjesa e lobit frontal, është si muskul. Po shpjegoj nga ana biologjike që ta kuptojnë njerëzit. Se e ke parasysh, ne Po. duam dhe bazat fizike, pastaj kalojmë te shpirtëroria, se e kemi vështirë ta besojmë energjinë, edhe pse jemi gjithçka energji. Pra, është normale të kesh frikë në ato momente, se ti po bën diçka të re, për trurin limbik i ndizet ai sinjali kuq, sirena e kuq e thot çfarë po ndodh, ku jam, kjo po bën një veprim që unë se di, unë nuk e njoh, unë jam në rrezik. Edhe fillon. Po ti jep ato shigjetat e para, nuk je i sigurt. Do të bjerit të fikët, do filloj ataku i panikut, po ti ke frikë, po ty nuk të do askush, po do të shajnë të gjithë, po do mendoj negativisht për ty, edhe ti e tërheq vete. Ose zgjedh ta te i kalosh atë mendim, atë diçka që është e padukshme në të vërtet, frika është diçka që e paprekshme, padukshme, nuk është reale, ti zgjedh e te i kalon, dhe në ato momente je komplet e fokusuar, edhe mund të bësh një mendim strategjik, edhe ti vendos për jetën tënde, thua, nëse unë do pi ujë sot, edhe nuk do pi kola, do ndihem më mirë në fund të ditës. Nëse unë mendoj çdo ditë që jeta ime është ters, nëse unë e krijoj jetën time në mendje, e shikoj veten të lumtur, me bekime, me lumturi, ndoshta do e krijoj këtë gjë. Pra, nuk është e lehtë as për ne, për asnjë njerëz dhe Gazi që flet aty nuk e ka pas të lehtë, por e ka shkelur me këmbë frikën. Ky është çelësi i suksesit. Ta shkelësh frikën me këmbë edhe të besosh diçka që nuk duket në të vërtetë, nuk ekziston. Ekziston mizerie, ekziston mizerie, te jeta ime ishte mizerie çdo gjë, por unë krijova këtë që po jetoj tani në mendje dhe mua prandaj nuk më emocionon më asnjë gjë, se kam shijuar më përpara në mendje, para se të vi këtu në realitetin fizik. E kupton Po. Gazi, kjo është e bukura. Po, e kuptoj shumë mirë këtë që po shpjegon, mund të shpjegoj njerëz edhe me një mënyrë tjetër. Kjo këto frikat që vijnë tek njerëzit nuk është tjetër përveç se programi tjetër që vazhdon akoma. Edhe ajo pjesa që këto njerëzit kanë frikë, ju them diçka. Bëni pikërisht atë gjë që keni frikë të bëni, sepse kjo gjë do t'ju rrisë më shumë. Nuk po them una të dilni kamionet përpara. Po them që veprimet në lidhje me zhvillimin tuaj, nëse keni frikë, dilni para kamerës dhe flisni, provojeni dhe bëjeni. Se në këtë mënyrë ju dhe ndryshoni karakterin tuaj dhe do rriteni. Kjo pjesa e frikës, fatjona, është diçka shumë naturale, do të thonë tek njeriu, tek pjesa fizike që njeriu trupit i pëlqen gjithmonë ato vendet e njohur, vendet familjare, prandaj dëshiron të qëndrojë në të njëjtin vend. Mirë po, tash do ndalesh nga kjo pjesa fizike e trupit edhe të shkosh në pjesën e energjisë. Në momentin kur ti fillon edhe vizualizon edhe mediton, kur janë gjëra të reja për ty, trupi thot, oh, sa e të po ti thot me këtë orë duke meditu, ti me këtë orë ke kohën që të vush, që të kesh mendime negative. Kupton? Pra, duhet mos e lejosh me trupin që t'japi komanda, sepse programi se si ti e ke mësuar trupin tuaj, trupin tënd, i jep sinjale mendjes, do të thonë mendime negative që vijnë në mendje, është trupi duke ia çuar ato mendime, kupton, me atë programin negativ vjetër. Tani ndryshon momenti, edhe ti thu trupi thotë, "Okej, urt, si them unë, si çu kush jeni, urt", e kupton? Qëndro aty, edhe tani është koha që ti më dëgjosh mua. Edhe do t'a jap unë atë programin tjetër tani edhe ti do mësohesh me këtë program. Pavarësisht se para asë mund duket për trupin, pavarësisht se sa afrishme mund duket për trupin, ti mëson me këtë programin e ri pozitiv, derisa vjen një moment që ajo gjë bëhet pjesë natyrshme e jotja. Ashtu siç është frika tani pjesë natyrshme e jotja, do jetë ajo pjesa e vetbesimit, pozitiviteti. Për shembull, unë dhe Fationa e kemi praktikuar këtë gjë për kaq shumë kohë, saqë kemi arritur në një pikë ku kjo gjë që ne flasim, që ne bëjmë, për ne është pa mundim fare, është shumë e natyrshme. Do të thonë jam komplet u zgjova për 5 minuta, lava sytë dhe erdha këtu po flas përpara jush, sepse më është bërë pjesë e karakterit tim. Unë edhe kur jam me njerëzit e tjerë, do të ngela rrugës duke takuar njerëz ose që takoj shokë kështu, direkt filloj motivoj, e kupton? Se më është bërë pjesë, më është bërë pjesë e karakterit. Edhe do të bjerë ai moment tek ju që ju bëhet kjo gjë pjesë e karakterit tuaj, edhe të besimit tuaj. Edhe nuk është gjë tjetër përveç se të rikushtizoni atë trupin tuaj me një realitet të ri.
Nëse më përpara këtë programin e vjetër keni pas pavetëdijshëm tek vetja juaj, tani ju në mënyrë shumë të vetëdijshme riprogramoni veten tuaj, pra trupin tuaj me një program të ri. Nuk është nevojshme që ti mundohesh të bësh në gjë të madhe. Thjesht ky program i po të vendoset në trupin tënd do të veprosh automatikisht, pa mundime fare. Do të thonë gjërat të vinë në jetën tënde automatikisht. Ti nuk ke nevojë që të përpiqesh shumë. Kupton, është thjesht ai vibrimi jot, mënyra se si ti vibron, mesazhi që përçon tek njerëzit, që do t'i afrohet atë njerëz që ti ke nevojë afër teje, që t'i japin atë gjë që ti ke nevojë. Gjithmonë jeni të hapur për mundësi të ndryshme nga njerëz të ndryshëm, sepse kështu jeni, dhe më thonë, nuk e limitoni vetëm, mos e fokusoni vetëm në një drejtim, gjithmonë në gjërat e ndryshme. A shpjegoj edhe ti skat fundin të fatjona Edhe për pjesën e fundit dhe dua ti përgjigjemi vetëm një pyetje që na ka bërë një vajzë. Tani po shpjegoj edhe këtë, edhe i përgjigjemi dhe një pyetje. Okay, se a mban pastaj nëse kalon një orë, më regjistrohet? Se... Po, mban. Mirë, në rregull, okay. Jo, mund ta bësh shpjegimin, mbaro me shpjegimin ti dhe pastaj kalon te pyetja. Okay, shiko, diçka që e kam kuptuar unë lidhje me ligjin e tërheqjes. Sepse më kam dosht me njerëzit për shemb, unë tek trajnimi pata një që e kam postuar edhe tek faqja ime, që një person që i rriti rrogën me 200 euro sefi dhe i dha 1200 euro bonus gjatë trajnimeve të mia. Dikush tjetër manifestoi letra gjermane, dikush tjetër manifestoi një makinë 20.000 euro, plus punën tash që më ka 4.000 euro në muaj, etj. Shikoni pak se çfarë kam kuptuar unë personalisht që këtë ndoshta nuk e gjeni edhe në kurset tuaja dhe gjëra po ta ngjoni, sepse është diçka që unë e kam kuptuar më vetën time. Le të themi Fationa që ky këtu për vizatime të çajun është truj kolektiv. Do të thonë ky këtu në shmendje kolektive e gjithë njerëzve, edhe ky këtu do të thonë më i vogli është truj jot personal, që ndikohet po në kjo pjesë kolektive. Tani, shiko pak se çfarë kam kuptuar unë. Në momentin kur ti je këtu, edhe rrit energjinë tate, e konsideron veten të vlefshëm për diçka, manifeston me meditime, me afirmime etj. Ajo informacioni që ti fut tek pavetdia jote, sepse nëse ti e përsërit diçka, çfarë bën? Futet tek pavetdia jote. Futet tek kjo pjesa kolektive që thashun se e pavetdijshmja është e përgjithshme për gjithë. Mm-hmm. Më thonë, mente kolektive është për njëta për gjithë. Atë e çfarë ndodh? Në momentin që ti e futet në pavetdijshmen, pra informacionin, ky informacion automatikisht i shkon pikërisht aty personi në pjesën e pavetdijshme, edhe i person pastaj del dhe thot, oh, dhëtë, po sigur t'ja rrisë rrogën në këtit të personi. Po, e di, e kam kuptuar, kështu funksionon vërtet. Po, edhe me ndonë, do më thonë që është mendimi ti, me ndonë që është i ka dalë ti, do më thonë nga zemra, vetë me të avanë këtë gja. Dërko që e ke influencu ti, e ke ndiku ti në mënyrë të profet. Jo, jam, kam prova tani që po flasim, tani që ne flisim, në mëngjes, para së të futesha në live, prisja përgjigje nga një person për diçka shumë të madhe. Dhe thash, nuk do të shkruaj, por do ta tërheq që ai person të më shkruaj. Tani sa po më shkruaj ti? Shiko WhatsApp-i? Pikërisht tani. Tani që jemi live bash, tani ja. WhatsApp-i, sa po më shkruaj ti? Ja, po po flasim për energjinë e lartë. Do të thotë duke fal, duke rrit energjinë, ja kështu manifestohen gjëra, kështu që mos e zgjidhni edhe ju që jeni tash këtu. Është vërtet, kemi thotë gazi funksionon, po unë dua t'ju them diçka, e dini kur funksionon për mua ose kur çojm herët në mëngjes ose para se të flet. Para se të flet gjum, edhe e mendoj atë person, edhe e vizualizoj, domethënë që shkon te ai person informacioni im. Shikoj si një dritë të bardhë, edhe dërgoj atë personi. Po. Edhe lëre, lëshoje. Kaq. Mbyti ai gazetari ABC News-it, atë që kem gjetur si kuqesh. Të pa, që funksionon të ligjit e jesë, sa të që këshu, edhe me të jërë të jëtoja, si me ndonë të që jërë do në këtu, e këta si të ove të mu këshu, sepse una nuk kam asë një njojë në televizion, nuk kam asë një lojë këshu, e këtonë, bile se dhe më përpare që mund të kem kontaktu në jesë më kam këtë përgjigje pare. Për tani,
I ka shku fix dhe më thënë të kaja pjesë pa dhe tismi, si thash una, ka Po. lezu postime, historit e mi Më atje, ndodhi, atje, atë kesh për e shumë, këtu. e di pse të besoj ty se kesh shumë të drejtë. Një ka gjë më ndodhi me rutinën e magjistarit. Ç'në rutinën e magjistarit të mëftonte mua. Unë e vizualizova. Isha në studio edhe i shkruajta vetëm mamit se doja prova që mos të mendoja se isha çmendur. Ishte fillimi atëherë, s'kisha filluar me meditime, por e praktikoja vizualizimin dhe i the mamit, mua do më ftojnë në një emision shumë të famshëm, është grua, bjonde kaq po të them. Kaluan 2 javë dhe e marrë, më ka ftuar. Po gjyje pa kushit, the. Mami tha Rudina Magjistari direkt, nga e dita ajo. Imagjino si Po, funksionon. i ka shku, po me mamin je ma, shumë e lirë, me kupton, je bëca lirë, me që arritin dje edhe emocionet edhe kjo që Fiona vërteton dhe një herë, se sa të lidhur jemi në me njëri tjetrin, do më thonë, imagino pak se sa të lidhur jemi me botën që në rëthonë, jemi një, kupton, energjia është një, dhe pjesa e pavetëdijshme që më them është një, nëse ju bëni veprime të mira ndaj një personi tjetër, knaqeni dhe vetë, dëmtoni dhe vetë. Nëse ju i dëmtoni dikë tjetër, edhe vetë dëmtoni dhe vetën tuaj. Është, do më thënë, këto janë ligje që nuk i mohon askush në botën njerëzore për ligjet që ne shohim. Kështu që eksperjenca që ndaj me ju janë eksperjenca personale, okay? Nuk, unë për 3 muajt e fundit, Fatjona, kam manifestuar gjëra që kam vite që nuk e manifestoj. Edhe pse? Vetëm sepse unë tash vetes time, okay, diçka bolë ma thash, unë bana si i vogël, thash katë, unë kam thash 9 vite, thash me këtë rrugë dhe akoma thash të silën këshu, e ke përësysh, do të elis të dush e gjë, jo t'jesh me dy menje, po e deshe këshu me vetë besim, por, dha, jam, unë ja vlej për këtë gjë, ka është, më roj filmi, nuk më plasë për asë i gjë fare, se qa do ndodhi, qa do Edhe fundja nuk do gënjesh askën, ti jep atë që ke përjetuar vetë. Kaq, nuk na duhen po, fjalët e mëdha, nuk na duhen titujt. Unë jap atë që kam përjetuar me zemër. Edhe kaq, shumë e po, thjeshtë. Po, Shumë e e sakë, bukur. shumë e sakë. Çfarë energji e sot o gazi u kënaqem. Pa ka se ngrita në ta mu. Folëm sa të vërteta në fakt. Bëm pak thashe Po. teme, folëm, jo, janë të vërteta, nuk janë thashe teme, në lidhje me si duhet të funksionojmë ne. Jemi drejt fundit, do jap një mesazh të vogël, po edhe ti mund të japësh mesazhin tënd, sigurisht ti do e bësh mbyllje. Kam kuptuar që kur bëj seanca ose kur jam me njerëz, sado që kam metodat e duhura, ajo që e bën ndryshimin është kur në fund e shikoj në sy dhe i them, të përqafoj. Do me thënë, qëfar i thua tjetrit? I thua që jam këtu për ty, edhe pse jemi largë, edhe pse nuk njemi, ke një njeri në këtë jetë që të përqafon. Do me thënë, ndonjëherë ajo kripa që i hedhim gjellës mund të jenë ushqimet më të shishme, po nuk ka shije pa krip. Edhe ajo kripa që ne i hedhim është dashuria. Mund të jenë Po. metoda, ti mund të shenjtërosh veten sa të dua, shumë kam takuar Zotin, unë e di çfarë duhet të bëjmë. Jo, pa dashuri nuk funksionon. Se fundja Zoti me dashurinë na krijoi. Po të ona, unë të kjo që vërë për këtë pjesën dhe më thanë që të leshë shkoj, sepse nuk fiton asë i gjallë. Më thanë, ato gjithë se cili është në të rukëtimin e vetë. Po, dhe për këtë pjesën është fiksa ajo që e thashë, më thonë fillim që është pastërtia. Dashuria, energjia e dashurisë, është ajo që e bën të gjithë ndryshimin, se ne flasim sa dush, bëjmë sa dush. Dashuria është vibrimi më i lartë. Nëse ju përçoni dashuri brenda vetes tuaj, hapni ato porta brenda vetes tuaj, do manifestoni çfarë do llojë që ju toni. Bëni dashuri. Nëse doni manifestoni një partner, një jetë me atë partner, një dashuri të bukur, një dashuri që realisht janë vlenë, një person që ju meritoni, duhet ju fillimisht të hapeni, një të jeni ai njëri për një person tjetër. Pra ndaj për të temë, ne flasim sa dush, por dashuria pra që ne përqojmë, tek njerëzit ajo të bëndë dikimin. Të gjë e kam dhënë edhe unë, të grupët e krenimet e mija, për 21 ditë aty ka vetëm dashuria, për tjona, me njëri tjetër. Nuk ka as gjykime, as kritika, as gjë, do të thënë vetëm dashuri dhe mirë kuptim ka aty. Edhe këtë gjë mundohem që t'i mësoj. Do të thënë kjo është më e rëndësishme t'i mësosh njerëzve. Nëse i mëson dashurinë, i kem thënë çfarë do gjëje tjetër. Jeta është ajo shumë e thjeshtë e komplikojmë ne, do të thënë. Vibronin e energjinë dhe çdo gjë do realizohet. Kjo është ai mesazh. Shumë bukur, edhe diçka se thonë, nuk i lexoni pyetje, duhet të dini diçka me kaq shumë sa shpjeguam, sepse
Nëse gazi e thot në një aspekt tjetër, ti merre këtë formulë dhe përshtate në aspekti që ti ke nevojë. Ndonjëherë gjërat askush nuk do të t'i japi gati, pikërisht në atë moment që ti je bllokuar. Me njohuritë që ti merr këtu nëpër këto live-et me shumë vlerë që ne bëjmë, përshtati në situatën tënde në jetën tënde, sepse ndoshta po ti marrësh çdo gjë gati nuk do lëvizësh kurrë. Unë them, sforcoje pak vete në fillim, formulën e ke gati, si funksionoj për ne, edhe si funksionon për shumë të tjerë. Për personat që kanë nevojë për më shumë kohë, më shumë punë me veten, që kanë nevojë për më shumë kohë me gazin, për më shumë kohë me mua, janë trajnimet që ne bëjmë, ndajmë kohën tonë, japim vlerat tona, japim historinë tonë, marrim brapa para, të vazhdojmë dhe në jetën. Me thënë shumë e thjesht, shumë e pastër. Por ishte një pyetje nga një vajzë që unë dua ta lexoj, por nuk po më del nga ori. Dhe nuk e di ku është. Edhe diçka, Gazi po bën shumë trajnime në lidhje me riprogramimin. Unë po bëj trajnime në lidhje me riprogramimin. Po bëjmë trajnime për të tjetërsuar dhe transformuar jetën tuaj. Kështu që kush interesohet, kaloni te Gazi, kaloni te unë në inbox. Atëherë, një sekond, më duhet ta gjej këtë nëse. Faleminderit shumë për çdo koment, po sa komente na kanë bërë, po sa njerëz të mirë që jeni. Shumë faleminderit për gjithë dashurinë tuaj. Atëherë, sa kohë tu desh të manifestoje një diçka, kur e mendoje dhe thoje që unë nuk mundem, sa kohë mund të duhet të manifestojmë diçka në afat kohor? A e që theksova që nuk e disë në pas kanë gjuhë, a që mos u pushtëzonë nga koha. Ajo se që ka manifestu unë edhe sa ko më zdash mu, nuk ka të bëj fare me atë që ka do të manifestosh ti edhe sa ko duhet ty. E përte. Mos mbani eksperiencat e njerëzve, as eksperiencat tona, do më thënë, si shablon për të pasit eksperiencën tuaj. Dakor, ti këtu je akoma në atë pjesën e pritshmërisë, akoma në pjesën e dyshimit, prandaj bën këto pyetje. Kjo që mos u kushtozon akoma fare. Unë po të them që në 3 muajt e fundit, unë ndryshova, transformova komplet jetën time të jashtme, sepse pak a shumë të pjesën në vetën time të brendshme e pata bërë. Por ju fokusova pjesës manifestimit, se nuk e se e kam pas shumë këshumë më përpare, më shumë kisha që e prisja vetën time. Edhe po them që e gjitha kam ndryshu në këto 3 muaj, më them që në muajnë e parë, më gjithë ditët e para, që fillova të manifestoja gjëra. Edhe pikërisht ndryshoj momenti kur unë poja, krejt dyshimet, krejt përqëmërit, krejt kushtet, edhe thash, unë da bëjë këtë gjithë pavërsisht se qëfar. Kupton? Nuk ka rëndësi se qëfar ndodhë. Edhe nëse të shtoj, punë e madhe. Kupton? Unë isha me këtë loj ideje, me këtë loj gjëje. Edhe qëllimi ime vetëm ka qenë që realisht jap një vlerë për njerëz. Jo vetëm këtë pjesa lekëve, se i marr një herë lekët njerëzve që pyeti dhe i tha, që ndryshim ke me disë një mashtruci. Qëse është një mashtruc, i prish punë vetës. Nuk, jo në një gjë tjetër, sepse do vitit të marrë një lekët, po ti nuk të shkosh më atje. Kurse të grupi im ka njerëz që kanë qenë që nga grupi parë, që një grupi tretë akoma, është këna që kanë gjerë. Që shë këtu është e ndryshimi. Edhe prandaj, po them që ndryshon çdo gjë në momentin kur ju i kishin gjitha këto gjëra, edhe besoni vërtet, mëna vetes tuaj që ju e meritoni këtë gjë. Edhe më e rëndësishmja është që ta doni realisht atë gjë. Jo me dy mendje, jo e duam këtë por. Nëse do diçka, vazhdon, derisa ta marrësh, nuk ka rëndësi sa herë dështon, dështimi është pjesë e procesit, nuk është e kundërta procesit. Mos e merrni dështimin se kohë po buset çan ndodhi. Gjatkohës që ti merresh me diçka, zhvillohet karakteri jot, ndryshon identiteti jot, që ti të bësh ajo gjë që të manifestosh atë gjë që do. Domethënë të bësh ti ajo gjë. Edhe një pyetje tjetër dua të përgjigjem shkurtimisht Gazi, sepse thot, okay. Kam frikë sepse nga mendimet negative kam frikë mos i manifestoj. Duhet të dish diçka me mendimet negative. Je duke i manifestuar momenti që nuk vepron. Me mendimet negative, nëse ti nuk vepron, dëgjon mendjen, heziton në gjithçka dhe nuk bën atë që ti e di që është më e mira për ty, tashmë i ke manifestuar. Manifestimi mendimeve negative është që jeton një jetë ku mungon lumturia, edhe përmbushja shpirtërore. Kështu manifestojnë mendimet negative, duke jetuar një jetë që nuk është e jotja. Prandaj, e vetmja mënyrë që ti të ndryshosh jetën tënde, jo të kapesh të ato mendimet që të vinë, por të e kundërta, kapu të diçka e bukur, të diçka e madhe, shpërqëndroje fokusin dhe energjin, qoj aty ku duhet.
Sepse nuk mund të rrish gjithkohon duke menduar, mos i manifestojnë mendimet negative, tashmi ke manifestuar që qëndron aty në vend duke shqetësuar veten. Prodhojnë gjitha ato hormone dhe kimikate që ti po shkatrosh nga stresi, trupi jot biologjik, por edhe ana shpirtërore është e ndrydhur ende nuk po shpërthen se nuk e lejon ti. Të them diçka edhe për këtë pjesë apo Ka këtu? tjetër. Janë emocionet negative, ato të cilat janë të këqija, por është pikërisht kjo frika, ky reagim negativ ndaj emocioneve negative që ne kemi. Njerëzit nuk janë mësuar që ti pranojnë emocionet negative, edhe ti shohin sy emocionet negative që ti ndjej, sepse i shkaktojnë para ti. Njerëzit janë mësuar që ti reagojnë me frikë emocioneve negative. Edhe kjo është ajo gjë që juve ju dëmton. Sepse emocionet negative janë pjesë e qindrit të njëri. Por, kur ju i reagoni në mënyrë negative, i fuqizoni ato, i bëni më të mëdhaja. Kështu që këtu gjendet i gjithë problemi. Nuk gjendet problemi tek emocionet negative apo mendimet negative që ke, por gjendet tek historia që ti krijon ndaj atyre gjërave negative, ndaj atyre mendimeve negative. Ato mendime negative kam siguruar edhe më përpara. Jam pasojë e vibrimit tënd. Nuk jam mos i merr, mos i beso ato ato mendime negative. Ato janë thjesht energji që vinë vërdalë dhe më thonë, sepse ti e në vibrim të ullët. Kur ti të ngrejës në vibrim të lartë, më arës mendime pozitive. Kështu që mos i beso si kur janë vetëm të mija ato to. Çdo person që është në atë vibrim i negativ, i ka ato mendime negative, i ka, së është pjesë e kolektivës. Shumë sakt. Gazi, para se ta mbyllim, është po shikoj një koment, do shta të ndodhin dhe ty këto që po më thonë, unë të kam shkruajtur e kam si mesaj, së më ke këthyre përgjigjen, ka ditë shka, mua më vinë qindra mesajet gjdo ditë. Nëse në një mesaj unë e hapë, edhe ti më thua si të dobësojmë, unë nuk ta këthej përgjigjen, sepse ti e ke YouTube-in tim, edhe e di se si të dobësojsh, do me thënë, nëse merë mundimin, futesh të kanali YouTube-it, imi ose i gazit, dhe shkruan për shembull, të imi, si të dobësojmi, si të transformi mendimet, si të meditojmë, e gjënë përgjigje në YouTube, prandaj, mos i bini shkurt, të shkrua jonës në privat, se do më kthej, unë nuk kthej do të se, dhe të dua, unë i bje të rinjë 24 orë me telefon në dorë. Mundesh dot, nuk mundesh me këtë. Nuk mundesh. Prandaj e dashur unë të falenderoj që më ndjek, se thotë të vlerësoj dhe të falenderoj shumë për vlerësimin, por nëse është një pyetje që mund ta marrësh përgjigje në Google, në YouTube, te videot që unë bëj çdo ditë te ky live, atëherë merre përgjigje. Se dhe me seanca private që më thon po unë dua të paguaj, po nuk kam kohë edhe të më paguash, nuk kam kohë. Nuk kam kohë. Do njerëz të kuptojnë që edhe ne një njerëz jemi, e kupton, nuk mundemi dot çdo mundohemi, është kemi dhe në nevoj që të karikohemi pak me energi, kupton? Se është normal, që që nuk mundet me do të që të i këtem gjithë. Në më thënë se i këtem një përgjigje në mesaj, po pastaj të këthejet në biset, dhët me përgjigje për sa do të pyti të që mund kemë. Që që imagino të bësh këte me 300 veta në ditë. Kupton? Nuk mundesh, është pa mundër të bësh. Që që... Kjo është paka shumë. Atëhere, Ori, ky manifestimi që po bën ti po realizohet, kështu që po sorry po bëj manifestim, po realizohet. O Gazi, ishte shumë kënaqësi, kemi ndar kaq shumë perla këtu, unë quaj perla këto informacione, kush do ta ndryshoj jetën, ja ku e ka një orë një video që ndryshon në të gjitha aspektet. Fix fire, fix fire. Jo, as më vërtet diçka shumë më mirë se ne ndajmë fix informacione nga momenti prezant, domethënë nga ai nga vendi i energjisë që thash unë, kupton? Se nga aty vjen ai burimi më i bukur, më që i përshtatet edhe njerëzve që kanë nevojë të dëgjojnë këtu. Sa ashtu i përshtatet edhe në grupe. Kanalizohet vetë ai informacioni. Unë shpesh se herë gjej veten tim apo tonë se duke thënë gjëra që pastaj më hapen, or ku e di unë këtë informacion, ku e di këtë gjë. Ka pikërisht që vjen nga ajo energjia, nga gjë që pas më përpara. Shumë e vërtetë. Që si thoni ta mbyllim. E mbyllim, unë ju uroj të gjithëve t'ju realizohet çdo gjë që ju do zemra, thjesht dëgjoni zemrën, mos dëgjoni mendjen dhe çdo gjë do e keni ashtu si doni ju. Ju uroj një muaj shumë të mbar, edhe ta nisim muajin siç duhet. Ne e nisëm unë me Gazin, e ndam atë dashurinë tonë me të gjithë, kështu që merrini këto informacione dhe vendosini në praktik. Gazi, t'u uroj shumë sukses në gjithçka që ju duke bër. Shumë faleminderit. Sepse jemi në fund. Tashi faktikisht jam shumë i kënaqur për thënë se kam një projekt që të vinë mars të fillojmë me gjimnazet. Sepse, në më thanë, aty duhet ndiku në që fëse do të ndryshoj energjia një vendi ke rinia, në më thanë, ato da si jelën në të ndryshimin. Kështë
Kesh më kujtu kështu për momentin, mos me nëzjatë më shumë. shumë e bukur dhe të uroj shumë suksese me çdo projekt që të vjen në mendje, sepse e di që ke dëshirën e mirë dhe mua kaq më mjafton. Do vazhdoj live-et se kemi shumë tema të tjera, kështu që bashkë do i vazhdojmë live-et në vazhdim. Mirë, shumë faleminderit për fotona dhe ti, do më thanë, lartë më lartë që e shikoj që edhe të këty gjendet për pasëpia, të kështë më thanë e qëllimi mirë. Duket, njerëzit mund të ta lexojnë edhe pa qenë të zgjuar, e kupton? Sepse kjo gjë është ajo që bën ndikim më të madh tek njerëzit. Nëse ti je për realisht diçka me vlerë, njerëzit pa dyshim që do shpërblejnë atë vlerë që ti jep. Kjo është, nuk ka një shkencë të madhe. Që shë e shikoj që edhe ti shumë shumë lartë dhe jetë është akoma. Faleminderit shumë. Për qafime për të gjithë ju, për qafime gazi, shumë suksese që të gjithëve dhe muaj të mbarë. Po e ruaj Po, ruaj, ruaj. Ah, ciao. Ciao.